Ismail Latifi e njohur nga ne si Kida, përvetëse në muzikë, tani do të provojë veten edhe në aktrim. Nëpërmjet kësaj fotoje, ajo ka njoftuar fansat se do të jenë pjesë e një serie në komedinë O Samir. Në foto e shohim me letra në përduar. Toni, ke probleme me tekstin? Besa duket se ka rënë në dashuri me maçokun e saj Diti, Ajsa Ple, dhe zgjohet me të. Ajo i ka uruar fansave një mëngjes të bukur nëpërmjet kësaj selfie no make-up. Edhe pse jo fort e dallueshme, Besa kuptohet që nuk puna gënjen, pasi edhe kolegët e saj kanë dhënë suport. Beatrix Ramosa është kthyer pak në kohë, shumë pak, vetëm një vit. Ajo ka postuar një video nga performanca e saj e parë me kushurirat Angelina dhe Argentina. Vajzat janë veshur pothuajse njësoj dhe janë përpjekur të kërcejnë në sinkron. Pe në fund të fundit, çka ka më shumë Destiny's Child? Jeta e Noizit është vendosur nga toka në ajër. Reperi ka postuar këtë foto, në të cilën ka shkruar se është gati për një udhëtim tjetër. Me siguri, për ndonjë koncert në diaspor. Aq shpesh sa ne mund të marrim taksit, ai përdor aeroplanët. Me siguri, plani i ardhshëm i Noizit do jetë një aeroport privat, por shtëpisë. E pse jo? Aurela Hoxha është duke bërë një set fotografik për kupertinën e radhës. Në foton që ka postuar, ajo duket si një femër gangstere, po njëkohësisht shumë seksi. Aurela nuk ka lënë pa përmendur dhe grupin me të cilin po bashkëpunon, sipas të cilës janë më të mirët. Me siguri fotografi i saj s'do të ketë më nevojë të përdorë Photoshop, të paktën jo si gjithnjë.